Inxhinieri dhe eksperti mjedisor Abdullah Diku bën një paralelizëm të situatës së rrugëve në Shqipëri dhe ato që janë ndërtuar në rajon, jo shumë larg nga Tirana, duke nxjerrë në pas standardet dhe sigurinë rrugore në Kosovë e Maqedoni. Ai referohet autostradës Arben Xhaferi, e cila lidh Prishtinën me Shkupin dhe përveç se është cilësuar si një veprarti për shkak të tipologjisë së ndërtimit, ajo ka një ndër urat më të gjata në rajon. Terreni i ashpër, i pierrët dhe lugina e ngushtë nuk garantonin as pak hapësirë për ndërtim autostrade aty. Në vend që të coptojë mali dhe të rrezikohej stabiliteti i shpateve, inxhinierët bën një zgjidhje më të zgjuar, ta ngrenë autostradën në ajër. Kështu ngritura një varg i gjatë viaduktesh prej afro 6.000 metra që shndrojnë mbi kolona të larta betoni duke kaluar mbi lumin mbi shpatet e paqëndrueshme dhe mbi të gjithë pengesat natyrore të zonës. Pashtu ndikimi mjedisor i ndërtimit mbi lum ishte minimal, shkruan inxhinieri. Abdullah Diku thekson se në këtë mënyrë autostrada shmang rrezikun e rrëshqitjeve të dheut dhe përmbytjeve, duke mbetur e sigurt dhe funksionale në çdo kohë. Por nuk ishte vetëm çështje sigurie. Autostrada kërkon një rrugë të drejtë, me kthesa të buta dhe pjerësi të kontrolluar, diçka që terreni i Kaçanikut nuk e ofronte natyrshëm. Duke e ndërtuar në ajër u bë mundur krijimi i një rruge moderne, të shpejtë dhe të qetë për udhëtarët, tregon ai. Si inxhinier ai vlerëson se kosto e ndërtimit rezultoi shumë e ulët për vështirësinë e madhe të ndërtimit, 10 milion euro për 1 kilometër, kurse si ekspert mjedisi vlerëson se lumi dhe mali nuk u cënuan, por mirëpritën urën në gjirin e tyre, duke u shndërruar në një rrugë me standarde të mirëfillta europiane. Edhe pse ndërtimi i saj ishte i kushtueshëm, kjo zgjidhje shmang ndërhyrje të mëdha në natyrë dhe ul kostot e mirëmbajtjes në të ardhmen. Në fund, ura nuk është vetëm një vepër infrastrukturore, por një shembull se si inxhinieria mund të bashkëjetojë me natyrën duke mos e sfiduar atë, por duke gjetur mënyrën për ta kapërcyer me mençuri, përmbyll Abdullah Diku. Ndërtimi i autostradës R6 filloi në korrik të vitit 2014, më 31 dhjetor 2016 u hapën për qarkullim 23 kilometrat e parë nga Prishtina në Babush të muhaxherëve. Më 22 dhjetor 2017 janë hapur për qarkullim edhe 11 kilometra të tjerë nga Babushi i muhaxherëve deri në Ferizaj. Në qershor të vitit 2018 është hapur për qarkullim një pjesë tjetër nga Ferizaj në Kaçanik. Në maj të vitit 2019 u hap pjesa e fundit e autostradës nga Kaçaniku deri në Han të Elezit.